Përshëndetje shikues të rubrikës Receta e ditës. Sot jemi në Austria Palace, në zemrën e Qarshisë së Vjetër. Jemi pikërisht për recetën e ditës. Nuk jam vetëm, afër meje është Isak Amberi, kuzhinieri i Austria Palace, që do na përgatisë sot me të vërtetë ushqime tepër të mira. Për më tepër, shkojmë poshtë te kuzhina. E jemi në ambientet e brëndshme të kuzhinës në këto momente dhe do fillojmë më njëherë me menun e parë ose me recetën tonë të ditës, siç e kemi titulluar pikërisht të rubrik. Afër meje, siç e pat edhe pak më parë, është kuzhinieri i Austrian Palace, Isak Amberi. Isak, përshëndetje. Isak, çfarë do na përgatitesh për ditën e sotme? Mund t'i tregojmë shikuesve tan këto momente për pjatë të parë, pastaj pjatën kryesore dhe në fund ëmbëlsirën. Ne sonte sot do të përgatisim një salat me rukola, salat që përbëhet me mozzarella dhe tomatet të freskëta. Kjo është dhe një dressing balsamico e kemi këtu. Është salat tipike italiane, mund ta quajmë tipike italiane. Domethënë me ninja shka do ta bëjmë sot, domethënë ka me qenë më shumë tipike italiane. Tipike italiane, e gjitha, edhe pjata kryesore, edhe pjata kryesore, edhe të sirë. Mund të tregojmë që tani pjata kryesore do t'jenë në shpageti picata milaneze, të përdojnë që përbëhet me shpageti, sos nga tomatet, dhe... Do t'i shofim gjitha më vonë ato, dhe në fund do shkojtë deserti. Deserti do t'ketë tiramisu. Tiramisu, do t'i shofim gjitha në fund, dhe do fillojmë me njerë me salatën. Fillojmë me salatën për bërjen e saj. Përbërjes, kemi këtu salat rukola. Rukola, i nxjerrim rukolat, janë freskëta besoj. Kret freskëta, të më thonë kjo është salat rukola. Kemi tomate, që thënë sherry tomate. Këtu e kemi... Ose si që thënë italianët pomodorini. Ashtu. Këtu e kemi një salce salatës, shka përbëhet me vajulliri, me balsamico. Kjo është bërë vet nga jetë? Vet, vet, vet. Kret është e bërë vet. Është shumë, është e preferuar, sidomos në Evropë, për Itali mos të flasim hiç. Edhe kemi mozzarella. Mozzarella. Marrim dhe mozzarellën. Ja, për këto e kemi edhe mozzarellën. Mozzarella është e prerë në copa të vogla. Edhe do të mundemi të përgatisim. Ti hapim vend edhe mozzarellës në momentin dhe fillojmë me sallatën. Që është pjata e parë, marrim pjatën ku do të stilohet sallata. E vendosim në këtë mënyrë, që t'ja shpjegojmë edhe shikuesve. Në këtë mënyrë që ta shihë edhe shikuesin për shkakun se për çka përbëhet kjo. Fillim vendosim për gjithë shikuesët? Fillim vendosim rukola. Rukola. Ja kështu. Do të thonë sidomos në sezonin e verës është një salat shumë e preferuar. Është e lehtë. Është e lehtë. Ta themi që është e lehtë. Është e lehtë. Edhe mund është mundet të konsumohet pa problem. Po. Sidomos për kohët e nxehta, sikur që janë temperaturat e larta këtu te unë, te ne. Dhe mozzarella në këtë moment që vendoset për fund. Për fund. Ja, kështu. Edhe më në fund e japim salcën, e përbëhet prej balsamico, vajulliri, krip, biber. Edhe pjata e parë ose antipasta, siç është e njohur në gjuhën e kuzhinës, është gati, a? Lësoj për fund. Kjo është gati, mundemi një sen e thjesht, çka muin gjithkush, çdo kush ta bëj. Ta bëj. Edhe në shtëpinë e tyre besoj, shumë e thjesht, shumë e thjesht. Është janë për atë kemi zgjedh këta që i mund çdo kush të shtëpia. Ne vazhdojmë këtë momente me pjatën kryesore e largojmë pak.
salatën që është gati dhe fillojmë me pjatën kryesore, ishte pikërisht spagheti. Spagheti, pikata, pikata milanese. Fillojmë dhe në fillim kemi vendosur vajin në tigan, siç e shohim, e kemi mbushur, a? Ashtu. Pra, kemi këtu fileto pule. Do me thëmë, do na duhet edhe fileto pule, për gjitha ta që po na ndikin. Fileto pule, do me thëmë, kjo... Panohet. Panohet në mjell. Në mjellin, pikërisht. Ja dhe i vendosim edhe filetot, i panojmë pra me, i panojmë, me pra, pak mjell. Me pak mjell. Këtu kemi pregatit vez. Me qëfar është veza për gjithë që këtë? Veza është me parmesan. Parmigiano, që thonë italianët. Parmigiano është djathë. Është djathë, po, lloj djathit. Edhe vendosëm këtu në vaj. Vaj duhet jetë pak i nxehtë. Pak i nxehtë, normal. Thonë, e njëta blenë prej kretë. Për të tre filetot e pulës, po, që janë të prera në copa... Në copa të holla. Të holla dhe të vogla. Dhe ja, deri sa i lem të vlojnë në të momente, në tigan. Është momente që duhet i kthejmë. Po. Këtë duhet të kemë si që stojnë në kuzhinë gjyrë are. Vendosë në pjatë është vendosë një hotelet, mund t'ja të përgjën shikus dhe po, për pirë vajën. Po, për pirë vajën që mos t'a pirë mishë i vajën, është për atë aspekt. Dhe në pasi i derin dhe një filetot, fillojmë me spagetti. Është salca që vendosëm po, në momente në zjarë. Të me thamë, vendojmë pak puter. Këtu. Mos i vëmë gjalpin, idhen spagetat. Po. Që janë veç më të zjera, a? Veç të zjera dhe të ngrohtë. Kriposim pak. Kriposim pak deri sa skuqen spagetat. Po. Pak piper të zi. Në po, këtu e kemi edhe salcën e tomatës. Salca është vetëm me tomate apo është edhe edhe diçka tjetër? Salca e përgatit me tomate, po, ka oregano. Oregano. Pak hudhër. Hudhër. Shumë pak. Edhe kryp, piper. Kryp, piper. Po. Kjo është një përgatitje e juaja. E juaja, po. Ja, po. Në basi e është gati spagheta. Basi është gati. E vëjmë në pjatë në këto momente. Vëjmë spagheta. Në një pjatë të thellë që duket sa më bukur. Po. Marim salcën. Marim salcën që është përgatitur veç më. Dhe ja hedhim për mbi spagetave. Pastaj marim mishin e përgatitur. Në filetët të pulës se ishin pra nga pjata ku ishin vendosur me fasoletat për t'ju pirë vaj, basi ishin lënë diku të rreth 5 minuta, dhe i vendosën në këtë formë për t'a steluar sa më bukur pjatën dhe për të dalë ajo që ne kërkonin, apo jo? Ashtu pra. I vëjmë pak parmezano, se mundet për shembol
parmigianët që është taze, do më thonë jo kësi i grirë. Jo i grirë, po që është gati mundem të apë me rende. Me rende, po ato këshpia ma... Më mirë mundet të bëjnë. Në kushtet punës, për shpeci, përdoret kjo loj djathi, edhe në shpia është më e preferuar. Dhe i vendosin pak majdanos tuf. Majdanos, dhe pjata kryesore është më veç gati ku i bashkan gjitës dhe salatës së më parshme të borë. Mund t'ja tregojmë dhe njerë shikuzve se qëfar ishte kjo pjatë. Kjo ishte përbërë me shpageti, salcë tomatesh dhe filet të pule në... si thojmë... Të panuara. Të panuara a la milanese. A la milanese. Dhe pjata është gati, ishtë bashkan në gjitur dhe salatës dhe tashmë... Tashmë... Për fund... Desert. Do... Për desert... Të regojmë dhe desertin që... Kemi pregatit tiramisu. Që shkom pikërish... Me këtë formacion pjatas të që e mështu. Po. Ja, pra, kemi... Ambëlsirën e ditës është tiramisu, është e përbërja kjo është ma shumë stilin tonë, stilin Austrian Palace, të me thonë është pak më ndryshe. Mund të qujem pak ashtu, tiramisu a la Austrian Palace, të bëjmë pak më popullorqe. Ma popullorqe. është e përbërë me pishkota, me moka, me kafe, dhe kemi këtu kremi. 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 Dhe për fund? Edhe për fund, i hodhim kakao për mbi. I hodhim pak kakao për mbi, që të stilohet në mënyrë të veçantë. Edhe tiramisua është gati dhe mund të bashkangjisim në formacionin e pjatave të menus tonë të recetës e ditës. Ne për ditën e sot me ishim në Austrian Palace, ishim me guzhinjerin Isak Amberin, bëri një menu tepër të këndshme. Shpresojmë të jemi edhe në ditë të tjera së bashku me ju. Faleminderit për kohën që na kushtuat. Faleminderit dhe gjithë atyre që na ndoqët deri në këto momente, ishit me recetën e ditës.